Ky emision mbështetet nga Patos, Orient Cubs Construction, Telkos. Përshëndetje, shikues të nderuar, jemi përsëri së bashku me emisionin Fanari, kushtuar muajit të begat të Ramazanit për të sjellë bisedën në studio dhe materialet të ndryshtëna. Sonte kam të ftuar Hoxhën bashkim me Hani, me të cilin do të trajtojmë temën si të arrim ndryshimin. Por para se të kalojmë tek biseda në studio, ju ftoj të ndjekim një kronik të përgatitur nga gazetarja Albiona Hajdaraj, të realizuar në Tiranë. E ndjekim. Ashhadu an la ilaha illallah. Një përvojë fuqishme dhe emocionale. Muhammeden Rasulullah. Para një komuniteti të tërë, bëri një zotim publik ndaj Allahut dhe mësimeve të Islamit. Shqiptimi i shahadetit të një amerikani në xhamin Dine Hoxha në Tiranë u përcoll me tekbire. Allahu akbar. Tekbir. Tekbir. Procesi konvertimit u plotësua me komunitetin që është i përkushtuar në adhurim, në kujdesje dhe ndihmë ndaj njëri tjetrit. E gjatë muajit të bekuar të Ramazanit, ky përkushtim sa vjen e rritet. Por çka ka ky Ramazan ndryshe nga Ramazanet tjera? Ramazani konsiderohet një përsëritje e mirësisë Zotit, një përsëritje e mëshirës Zotit, një përsëritje e bekimit Zotit për njerëzit e tij. Për këtë arsye ai gjithmonë mbart me vete të reja, domethënë fytyra të reja, njerëz të ri që pranojnë le të themi fen apo që thellohen edhe më shumë fe ose kthehen dhe pendohen tek Zoti. Aktivitete gjithmonë e më shumë. Ne për shembull vëmë një fenomen këtu në Tiranë që sa më shumë hapen xhamia, aq më pak paksohet numri këtu tek xhamia, domethënë, pavarësisht se hapen xhamia në përlagje të ndryshme të Tiranës, këtu numri mbetet i njëjtë, përkundrazi, domethënë, u bë disa kohë që po falemi prap në trotuar. Imami Kalaja jep edhe një mesazh për këto ditë të fundit të muajit të shenjtë për besimtarët. Normalisht që jemi në fundin e Ramazanit, por nuk ka mbaruar, kështu që ka një proverb shumë interesante, thot rregullo fundin se harrohet e keqja që ke bërë nga fillimi. E ndjesitë këtij muaji i përcjellin edhe praktikuesit e fesë islame. Mirë ka marrë si kohë, e lehtë, kënaqësia është e madhe, adhurimet normal se janë më shumë në Ramazan. Dhe e falenderojmë Allahun, është një kënaqësi e veçantë.
nuk mbahet në mend kaq harmonia aq njëri me njerëzit e me dhjetë e gjera. Ja vlen sakrifikosh, masi ky është muaj i sakrificave. Ka shumë privacione, të cilat e bëjnë njeriu që ta përjetoj këtë privacion, por gjithmonë në emër të dashurisë ndaj Krijuesit. Çdo ditë e vitit është ditë e mirësisë dhe begatisë së Zotit. Edhe dhurata është edhe një buzëqeshje. Në Islam është urdhëresë, është edukat, që edhe një buzëqeshje është një dhuratë e madhe për të bërë. Që sa vite kryejnë agjërimin, përgjigjen disa prej tyre. E kam kalu jashtëzakonisht, shpirtërisht edhe gjitha, u jam 82 vjeç, edhe një gjë knasi, as lodhje, as unë kam gjenu, do me thonë, edhe në kohën e partisë, fshehtas. Kam ashtu nuk në lejeshin, por tesh e kam majtë vazhdimisht. Në këto ditë të dalluara, ngritja shpirtërore është qëllimi parësor i besimtarit, urdhërimi për të mirë dhe ndalimi nga e keqja, në kërkim të mëshirës dhe faljes synore. Jemi rikthyer me mysafirin në studio, të ftuar kemi bashkë me Onin, imamin, me të cilin do të bisedojmë për ndryshimin në tërësi dhe në veçanti si duhet të ndryshojmë gjatë muajit të Ramazanit. Hoxhë ndërruar, mirë se erdhët në emisionin tonë. Mirë se erdhët, faleminderit për ftesë. Hoxhë, fillimisht, domethënë, meqense koncepti i, domethënë, i ndryshimit është një koncept i gjon, çfarë nuk kuptojmë me ndryshimin? Bismillahirrahmanirrahim. Në radhë të parë ju përgëzoj për emisionin, për një kontribut mjaft mirë që jeni duke dhënë përmes këtij emisioni gjatë muajit Ramazanit. Shpresojmë që emisione të tilla të vazhdojnë edhe pas Ramazanit, pasi që nevoja e besimtarëve për të informuar dhe për të qenë në rrjedha me kohën është domosdoshme. Prandaj ju si televizion besoj që do ta keni parasysh dhe do të ndihmoni në këtë proces. Sa i përket temës, ndryshimi është kalimi njeriu prej një realiteti në të cilin ndodhet, prej një aktualiteti në një gjendje të dëshiruar apo të kërkuar. Vërtet që çështja e ndryshimit i ka preokupuar njerëzit nga lashësia. Një kohë të gjatë është përmend çështja e ndryshimit si këshill apo motivim apo çdo diçka tjetër. Kurse kohë të fundit çështja e ndryshimit i ka preokupuar edhe akademitë dhe universitetet, prandaj ka studime, ka hulumtime, ka shkrime dhe mjaft botime rreth çështjes së ndryshimit, çka është ndryshimi, çka është ajo që njeriu e bën të kërkojë ndryshimin dhe cilat rrugë duhet ndiqen për ta arritur ndryshimin e dëshiruar. Pra është një problematikë e cila duhet trajtohet thellësisht, mirë po në sazat një emisioni si kjo mund të japim disa shkëndije, ndoshta edhe informata të shkurta. Kështu hoxhë, a kemi nevojë, domethënë, në përgjithësi për ndryshime, edhe si duhet bën, domethënë, këto ndryshime tek individi? Se a kemi nevojë të bëjmë ndryshim, këtë mund ta konkludoj secili prej nesh, duke filluar nga pyetja se a jam i kënaqur me arritjet e mia, a jam i kënaqur me nivelin tim, a jam i kënaqur me gjendjen në cilën jam. Dhe sipas një studimi, për të mos thënë tërësisht njerëzit janë pa kënaqur me gjendjen e tyre, pjesa më e madhe e njerëzve janë me një përgjigje se nuk jemi të kënaqur me gjendjen cilën jemi, apo dëshirojmë ndryshimin dhe dëshirojmë domthonë diçka më tepër prej vetes. Normalisht që kjo përshtypje që njeriu krijon për vetveten dhe nevoja e tij për të arritë diku tjetër e krijon edhe nevojën për ndryshim, gjë e cila nuk është e lehtë, kërkon sakrificë, kërkon mund, mirë po nuk është edhe pa arritshme. Po, më thonë, konkretisht për shembull, kur jemi në një situatë, më thonë, një gjendje, jemi në gjendje pa punë ose në gjendje pa shkollum ose kështu, më thonë, a mund ta ndryshojmë, si duhet ta ndryshojmë këtë gjendjen, si mund ta bëjmë një ndryshim në jetën tonë?
Është interesant se kur flitet për ndryshimin, njeriu gjithmonë kërkon të ndryshojë tjetrin, kërkon të ndryshojë realitetin përreth vetes, kërkon të ndryshojë bashortin, bashortin apo fëmijët, kërkon të ndryshojë shoqërinë, kështu me radhë. Mirë po, ndryshimi i tjetrit edhe shkencëtarisht, domthonë edhe sipas studimeve, është i pamundur. Nuk ka diçka që quhet ndryshim i tjetrit. Mirë po, ajo që është e mundshme dhe që kërkohet është ndryshimi vetvetes. Prandaj në shumë situata njeriu ndodhet para asaj se pse un jam në këtë gjendje dhe çka më ka shkaktuar të jem i tillë. Normalisht që rrethonat e jashtme ndikojnë shumë tek realiteti njerëzor, mirë po në momentin që njeriu i dorëzohet aty në realiteteve, nuk mund të arritë ndryshimi. Gjithmonë njeriu duhet të aspiroj për ndryshimin e vetvetes dhe ndryshimin e realitetit për rreth tij, domethënë përmes ndryshimit të vetes gjithmonë. Nuk është e rastishme, pse Allahu në Kur'an thot, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allahu nuk e ndryshon gjendjen e një populli, nuk e ndryshon realitetin e një populli, derisa ai popull ta ndryshojë vetveten. E ndryshimi i popullit në vetveten nuk kupton ndryshimin e individit. Prandaj edhe çështja e problematikave që i përmende, mos puna, mos shkollime, gjitha, pikë ndryshimi edhe pikë referenca kanë individin e jo, rrethën edhe aktualitetin në cilën njeriu mbështillet apo vepron në atë aktualitet. Shpesh herë ndodhë që njeriu thotë sikur ti kisha pas këto kushte ose këto rrethona, do të kisha ndryshu, për shembull, sikur ti isha më afër universitetit do ta kryje, do ta kryja fakultetin, ose si kur tisha ofër qytetit, do të bëja biznes. Mirë po, realitetin e dim shumë qartë se sa njerëz janë banojnë me vite për rreth universitetit dhe nuk kanë kry fakultet, ose sa njerëz jetojnë në qendër qytetit edhe nuk kanë bo biznes, edhe nuk kanë bo dëmon hapa për para, vinë njerëzit që janë jashtë qytetit, apo pej fshatrave të larta, edhe bojnë biznesin para shtëpisë qytetarit. Po thëmë kështu në njërë pak ma ilustrative, po kjo është një realitet, domthonë rrethonat normalisht që ndihmojnë në ndryshim, mirë po ai që merr edhe hapin edhe vendosmërinë për të ndryshuar është personi individi. Këto doja të lidhesha, domethënë hoxhë, ku është ajo piknisja, domethënë që një individ mund të fillojë ndryshimin ose si mund, domethënë cilat do të ishte ajo hapi i parë që do të startonte ndryshimin. Hapi i parë për ndryshim është ajo që thash më herët, domethënë pyetja që ja bëjmë vetes se a jam i kënaqur me arritjet e mia. A jam i kënaqur domethënë me gjendjen time. Në momentin që i bën analizë vetes, edhe shef veten se ki potenciale për të bërë më shumë, për të arritë më shumë, këtu fillon ndryshimi. Çështja e dytë është vendosja. Të kemi vendosmëri, domethënë për ndryshim. Unë kam vendos. Kjo është çështja thelbësore për të arritë domethënë fillimin apo hapat e parë drejt ndryshimit dhe çështja e tretë është unë veproj për ndryshim. Do thotë njohja e vetes, e kapaciteteve dhe realitetin cilë një, vendosja për të ndryshu, edhe veprimi për ndryshim. Këto janë tri elemente bazike pa të cilat nuk arritet ndryshimi. Një pjesë e njerëzve për fatë keqë ndryshimin e mendojnë të magjishëm, mund që ajtë vijë vetë vetiju, të ndodhë diska e rastishme dhe ati të ndodhë, mund ndryshimi. Dikush çështën e ndryshimit e lidhë me ndryshimet në fazat e jetës, ato që quhen për shembull lindje, rritje, pjekje, pleqëri edhe deri në vdekje, janë faza të jetës, nuk janë ndryshim. Ajo që ka kërkojmë ne është ndryshimin brenda fazave të jetës. Në çdo fazë kemi mundësi të ndryshojmë. Çdo fazë mund të bëjmë hapa përpara dhe të arrijmë të ndryshimi. Çdo njeri, domthonë, ka lënë për etapat që i përmenda, dhe ky nuk do të thotë kurfar ndryshimi. Fatkeqësisht disa njerëz edhe e lidhin çështën e ndryshimit me moshën. Për shembull, nëse e pyet një tri apo një tre, a është i kënaqur me jetën e vet ose me të arritunat, nuk është i kënaqur, është normale. Mirë po, kur ta pyetësh se kur do të ndodhë ndryshimi, thotë kur të arrij moshën 30 vjeçare, 40 vjeçare apo më tepër. Edhe pyetja tjetër që duhet i bëhet atë triu apo tre është pse
nuk ndonë ndryshimi tash. Pse mos të fillojnë ndryshimi tash? Çka të pengon domthon ta ndjekësh hapin e parë të ndryshimit në veten tonë. Ky është domthon problemi të cilën kanë shumica e njerëzve që presin domthon koha të bëjë ndryshimet, presin që të tjerët ta bëjnë ndryshimin. Unë thash edhe në fillim se ndryshimi tek tjerët është i pamundshëm. Duke u filluar nga vetë jeta e pejgamberit alayhis salam dhe nga shembulli i tij, i cili ka bërë përpjekje maksimale për ta ndryshuar shoqërinë. Allahu Gjeleshanu ja tërhik vrejtjen dhe i sugjeran, inë në kelat të hedimen ahbebte, valakin Allah i hedimen jesha, ti nuk më nëshme ndryshu kanë dush, dhe më anë me përpjekjen tane, me angazhimin tane, nuk arrijet ndryshimi, mirë po Allahu Gjeleshanu e ndryshan atë të cilin dë, pra qështje e brendshme, sikur të kishte dasht, sikur të kishte pas mundësi për nga mirë a.s. me ndryshu, a nuk ishte me ndryshu e Butalibin që ka pas për krasë dhe ndims, ose e Bulehebin cilin Allah Gjeleshanu për qmonë edhe në qmonderin atë shkallë për shkakt mosbesimit edhe arogancës tinda e për nga mirë a.s. Sikur të ishte dëmë, thonë që për nga mirë ka diska ndorë, dhe të ndryshën të azën e vetë, ose njerës të matafrët familjës, mirë për diska e tilë nuk ka ndorë, janë bërë muslimane dhe kanë pranu misionën e pejgamberit alayhis salam, thirrjen e tij sa e sa njerëz të lartë deri në lindje e perëndim të botës, po njerëzit më të afër nuk e kanë pranu. Prandaj çështja e ndryshimit domthon lidhet konkretisht me individualitetin dhe përgjegjësinë që njeriu ka. Prandaj edhe vetë përgjegjësia para Allahut xhaleshanuhu ka këtë konotacion. Njeriu nuk mirret në pyetje për rrethonat në cilat ka jetuar, as për familjen prej cilës rrjedh, as për shoqërinë me cilën ka qenë, po mirret në përgjithësi për veprat edhe vendosmërinë e vet, domthonë për të ndryshuar ose për të bërë mirë e mos bërë keq. Doja të ndalesh edhe pak te kjo çështja e sferave të ndryshimit. Cilat janë sferat e ndryshimit? Sferat e ndryshimit janë të gjitha sferat e jetës, duke filluar nga aspekti i parimeve dhe vlerave, që janë çështje bindjes edhe çështje e aspektit mendor, pastaj sjellja, besimi, raportet ndërnjerëzore, raportet shoqërore, niveli ngritjes intelektuale, akademike, niveli punësimit, niveli udhëheqjes edhe marrjes detyra në karrierë, kështu me radhë, domethënë gjitha përfshihen në sferën e ndryshimit. Për gjitha kemi nevojë ne si njerëz të ndryshojmë. Nëse dikush, pra po kthehemi te ajo që e tham fillim, nëse dikush thotë se unë jam i kënaqur me nivelin që kam arrit, ai në atë moment ka stopu, domthonë nga ecja përpara. Edhe njeriu që ka arrit më së tepërmi, qoftë në aspektin material, qoftë në aspektin intelektual, nuk kish me qenë e vlerësuar prej tij nëse thotë unë do të ndalem këtu. Unë domthonë kam arrit mjaft dhe do të ndalem këtu. Po përpjekja për ndryshuar dhe për të arritur më tepër duhet të jetë domthonë motor shtys në këtë jetë, për arsye se nuk i dihet ku është fundi dhe nuk i dihet se ku do të jetë rezultati i mundshëm që mundesh me arrit në jetë. Hoxhë, cilat do të ishin ato metodat më të rëndësishme që duhet t'i përdorim domthonë nëse duam të ndryshojmë? Tani po flasim shumë përgjithësi si individ, po dhe si shoqëri kemi shumë nevojë të ndryshojmë, të ecim përpara nivel domthonë krahasim me shtetet e tjera. Ajo që njeriu t'i nevojitet për të ndryshu, domthonë si metodë, si mekanizëm, është mas pari bindjeve të vetës. Pësi që kështë domthonë njeriu t'a bindë vetën se ka nevojë për ndryshim. Pastaj është çështja e njohjes me realitetin. Çdo njohje më e thellë me realitetin, në cilin jemi edhe ne, po edhe shoqëri tjera, e bën njeriu të jetë më konkurent, më kërkus, ndaj vetës, dhe kjo është një shtytës mjafti madhë. Ajo që njeriun e nëzit drejnë ndryshimit është pikrish ndryshimi. Kur fillon ndryshimi, njeriu vesh fillon mikore dhe rezultatet e para të ndryshimit. Mund të ashe dëmohon rezultatin e punës ti, të shkollimit ti, të nivellit të harmonis në familje, nëse nalim edhe në këtë nivell, raportet e ti ndër njërzore, do të ashe dëmohon përkrahjen e shoqërisë në aspektin e ndryshimit që kjo njeri ka bërë. Gjithmonë, ne flasim për ngritje, ndryshimi ka ngritja, jo ndryshimi për ka hërënja, se mos e bovë zotin njeri ju të mendoj ndryshimin nga e keqa, për arsye se ajo është e papranueshme dhe nuk kemi të bëjmë fare me ndryshim. E nevojshme është që njeri ju të thynë edhe barierat, apo tabut, është njeri ju aji cili ka mundësi ta sfidoj rrethin shoqëror, ta sfidoj
një mentalitet caktuar shoqëri ose një tabu që është mbjell. Për shembull tek ne thuhet shtri kamca ta mbrinjë argani, që është një tabu mjaft e rrezikshme për të ecur përpara. Pse mos themi shtri i arganin apo rritë i arganin sa i ki kont, po shtri kamca sa ta mbrinjë argani, apo diçka tjetër për shembull që njeriu është produkt i rrethit të shoqërisë. Njeriu nuk është produkt i rrethit të shoqërisë. Mund të ketë ndikues nga rrethi i shoqëria, mirë po njeriu është vetvetja. Çdo njeriu është një monster në vete. Prandaj Allahu xhaleshanu na ka kriju si individ me përgjegjësi individuale në radhë të parë. Dhe kjo i jep hapësirë njeriu të vërtet të ecë të hulumtojë vetveten. Për arsye se kapacitetet njerëzore, shkencat na flasin shumë për mundësitë më dha që njeriu i ka, duke filluar nga ato potenciale intelektuale, për shkak sa shfrytëzohet truri i njeriu, sa është mundësia për ta zhvilluar, flitet për limitet fizike, në realitet limitet fizike asnjë prej nesh nuk i ka prek. Sipas një studimi që më ka rakë kështu edhe tash si emision dokumentar, limitet njerëzore janë të pa konceptueshme nga individin. As vetë njeriu domethënë nuk e din se çfarë limite ka. Po e kam ilustruar këtë në raste të ndryshme ose ndërse të ndryshme ne në situata të luftës për shembull, kur kemi qenë krizë dhe kemi qenë përndjekur nga serb, shumë raste më ka ra me ndëgju që njerëzit kanë kalu mure shumë të nalta. 2 metra muri, nuk e din as çështë ka kalu. Po ka qenë një shtytë si madhë, frika nga rrezikimi jetës e kështu me radhë që e ka shtyrë njeriu me kalu. Sot në rrethana normale nuk mundet me kalu atë murë. Domthonë, kjo është një ilustrim, po shumë gjëra të cilat neve i stopojmë edhe e bllokojmë veten për të ecë përpara janë domthonë çështje të mbrëmshme tonat. Ato duhet t'i thyjmë. Pra edhe ato që thamë tabut e jashtme ose mentalitetet cilat i kemë brenda shoqërisë tonë duke filluar nga familja kështu më radh. Kjo nuk bën, këto nuk mundesh. Këto janë domthonë gjërat papranueshme për njeriu i cili dëshiron ndryshim. Hoç, sa ka ndryshuar shoqëria kosovare kur mendojmë domthonë këtë aspektin para dhe pas luftës, kur dihet që lufta e Kosovës domthonë ka qenë një pikë thyrje, mund ta quajmë domthonë në ndryshimin e shumë gjonave, të vlerave, sa kemi domthonë ndryshuar si shoqëri? Këtu kemi të bëjmë me ndryshimet të rrethanave. Po themi gjithmonë ndryshimet të rrethanave, se individi si individ ndryshon domthonë nga vullneti i tij. Ne në periudhën e para luftës dhe pas luftës kemi përjetuar disa indikatorë të mëdhej, domthonë disa sforcime në aspektin e ndikuesve në shoqëri. Para ka qenë ndryshimi i sistemit. Kemi kaluar nga një sistem monist në sistem pluralist, që është një problem mjaft i madh dhe shtetet më demokratike që sot janë kanë pas domthon probleme të kalimit të kësaj krize. Kemi pas domthon ndryshimin e situatës të dhunës dhe të mbylljes drejt lirisë. Edhe këto janë dy nivellet ndryshme apo dy gjendje krejtësisht ndryshme të cilat ndikojnë sadakudo në shoqëri. Pastaj kemi pas edhe çështjen e mbylljes që shoqëria kosovare dhe në Kosovë kemi qenë domthonë shumë të izolum në një hapje të shpejtë, era e internetit, e hapjes përmes organizatave të jashtme që kanë ndërtuar daljes së shqiptarëve shumë edhe jashtë, marrja me kulturën edhe civilizimin që nuk e kemi pas më herët, edhe kjo domthonë njeriu ne ka lëkund shumë në aspektin e vlerave dhe në aspektin e mendimit për jetën. Por, në këtë mes, mund të themi se kemi pas më shumë përfitime, më shumë të mira se sa të liga. Dikush e sheh veç njërë në antë medales dhe mund të thëtë se kemi qenë më mirë për para, cili prej nesh thjesht kesh dëshiru më këthy edhe njëherë në jetën që kemi pas. Me gjitha rrethanat që kanë qenë, normalisht që përjetimet edhe për shkak të moshës se kemi qenë më të ri, i dëshirojmë ato kujtime, ato përjetime, për ndryshe të na kthen dikush në gjendjen çfarë kemi qenë para luftës, besoj që kishme qenë kiameti më i madh. Vërtet.
E me qenë se Hoxhi jemi edhe në muajin e Ramazanit, dhe më thonë, cilë është roli i këti muaj në ndryshimin e individit në ndryshimin tonë përgjithsi? Ka dash Zoti që muajin e Ramazan ta bëj vërtet një atmosferë ndryshimi, duke fillu nga shprehit e përditshme që i kemi, duke ndryshu nga sjellja që i kemi, man ushqimi, pija, raporte tjera të cilat në ndryshojnë gjatë Ramazanit, janë një faktor i rëndësishëm për të na sjellë në vedi e neve se duhet ndryshu. Jo që të ndryshojmë komplet dhe tërsisht jetën pastaj ta vazhdojmë si kur në Ramazan, se është e pamundshme, mirë po e shohim se ka mundësi të ndryshohet. Për shembull në çështjen e personave të cilët janë duhanxhi, është interesant, edhe na ka rarë rasti shpesh me ndëgju prej duhanxhive që nuk kishin shumë me qëndru një orë apo ma pak apo ma shumë pa pi duhan, përveç se në rrethona shumë të kufizume, kurse gjatë ditëve të Ramazanit nuk e kanë atë problem. Normalisht që e sfidojnë veten, po janë aq të ngulitur në çështjen e ndryshimit për shkak të obligimit që kanë, edhe e sfidojnë domethënë çështjen e shprehjes të duhanit. Përderisa Zoti na ka bërë obligim që të fillojmë në agjerimin me syfër edhe ta përfundojmë me iftar, jo vetëm ndryshimin në ushqim e pije mirë, po edhe ndryshimi si e leston komplet në qatë Ramazanit është i mundshëm. Kujdesi jo ndaj të folurit, kujdesi jo ndaj raporteve ndër njerëzore, pastaj këmgulja në adhurime, madje adhurimet jo vetëm do si dë, mirë po një përkushtim shumë më i madh, frekuentimi më i madh i xhamive, kështu me radhë, mund e shohim një dinamik tjetër të qenjes tonë në Ramazan në raport me muaj tjerë të vitit. Prandaj Ramazanin secili prej neve përjeton në nivele të ndryshme, por e vërin ndryshimin edhe mundësinë që njeriu ka ta ndryshoj. A ndryshoj diçka jashtë, nuk ndryshoj kurrë jashtë. Ndryshon domthonjë njeriu vetë brenda. Ata njerëz të cilët thonë po agjerojnë për shkak se po agjerojnë gjithë, ata nuk janë gjendje me ndryshu. Ata i mbështeten ose i dorëzohen rrethonave të jashtme dhe shoqërisë, mirë po ai i cili vërtet e kupton agjerimin edhe kupton obligueshmërinë të cilën Allahu xhaleshanu na ka bërë përmes këtij muaji, e kupton se ndryshimi fillon prej vetvetes edhe kjo është zgjidhja e ndryshimit. Cila do të ishte porosia përfund u xhinderuar për shikuesit tan? Un inkurajoj të gjithë pavarësisht domthonë moshës, se zakonisht i drejtohemi të rive për këto çështje, por pavarësisht moshës, edhe nëse janë të shtyrë në moshë, që të fillojnë ndryshojnë. Ndoshta duket absurde, ndoshta duket diçka tepër iluzive, mirë po, ndryshimi duhet fillohet në momentin që e vrejmë se kemi nevojë për ndryshim edhe potencialet brenda vetes veç i dim. Faleminderit që ishit në fanari dhe ndotë këto mendime ka shtë vleshme për shikuesit tonë. Faleminderit edhe për juve. Shikues të ndëruar ishim me mysafirë në studio dhe tani kthehemi pas pak. Në kuadër të trashëgimisë islame, sonte do të transmetojmë xhamin e Glavicës në komunën e Lepionit. Për më shumë rreth këtij objekti të kultit, do të mësojmë nga kronika e përgatitur nga gazetarja Vlera Trnova. Ezani po thret. Besimtarët musliman po marrin rrugën drejt xhamisë së fshatit Glavicë për të falur namazin e drekës. Xhami që ndodhet në mes të fshatrave Glavicë e Marevc të komunës së Lipjanit e që bashkon këta dy fshatra, me një pamje të mrekullueshme zbukuron natyrën përreth. Banorët e kam prit mirë, bile edhe ka qenë dëshira, vullneti dhe përpjekje atyre disa vjeçare që ka bo që kjo xhami të ndërtohet. Vendi dhe lokacioni ku gjindemi ka qenë lokacion privat, i njërit nga banorët e fshatit Glavicë, të cilët e kanë lëshu, do më thonë, pronën e tyre,
për ndërtimin e kësaj xhamie. Në bashkëpunim me mes të dy fshatrave, do të thotë fshatit Glavicë dhe fshatit Marevc i vogël, janë organizuar, kanë të bue fillimisht ndihma nga qytetarët për ta filluar xhamin dhe më pas ka qenë edhe një pjesë e një donacioni nga një organizat e cila funksionon në kuadër të Kryesisë së Bashkisë Islame dhe në bashkëpunim me Kryesinë e Bashkisë Islame e kanë ndihmuar dhe e kanë realizuar dhe e kanë përfunduar ndërtimin e kësaj xhamie. Deri në vitin 2014, kjo xhami nuk ndodhej aty, por tash nga i vit funksionon në mënyrë të rregullt me një numër të madh të xhamatit. Kjo xhami saktësisht ka filluar punën në Ramazanin e parë, do më thonë në ditën e parë të Ramazanit të vitit 2014, dhe prej atëherë funksionon e rregullt. Xhamia funksionon në 5 kohë të namazit ditor, në namazin e ditës së xhumës dhe kështu me radhë. Gjatë muajit të Ramazanit numri i xhamatit vetë se shtohet, por jo vetëm për namazet e rregullta, por edhe për teravih. E tashmë edhe një numër i madh i aktiviteteve mbahen në të. Ne zakonisht mundohemi që të bëhemi bashkë në çdo fillim vit me këshillin e xhamisë dhe mundohemi që ta përpilojmë një plan program vjetor për mbarvajtjen për ecurinë e xhamisë. Mirë po, kur vje muaj i bekuar i Ramazanit, kështu si që jemi tash, mundohemi që në fillim të muajit bekuar të Ramazanit të mlidhemi prap, të dobohemi prap, bashkë me këshillin dhe xhamatin, në bashkëpunim edhe me këshillin e Bashkisë Islame në Lipjan, dhe e bëjmë një plan program të veçantë dhe të detajuar në lidhje me aktivitetet, punën e xhamisë sonë në muajin e bekuar të Ramazanit. Kryesisht, puna jonë fokusohet edhe përqendrohemi në aktivitete me të rrit e fshatrave, e vendit, dhe me mësim besim me nxënësit. Domthonë, duke filluar nga mësim besimet e përgjithshme, mirë po, ne fokusohemi dhe punojmë pa dallim moshe dhe gjinie, duke u ofrue atë sa dim dhe sa muim të gjitha kategorive të këtyre fshatrave për të mësu. Fillimisht njohuri të përgjithshme, sa i përket fesë, mas ne njohuri rreth namazit, rreth rregullave të islamit, e duke shkuar ndoshta ndonë në kategori për ata të cilët kanë dëshirë edhe mësimin e shkronjave, leximit të Kuranit e kështu me radhë. Xhami që bashkon besimtarët nga fshatra të ndryshëm të komunës e Lipjanit e Metej, për të lutur, të ndjekur ligjërata e më shumë se kur të jenë më afër Zotit. E tani do të ndjekim një histori tjetër. Në mesin e fontanës Ulpianës, në ditët e pranverës, e në të njëjtën kohë dhe ditëve të fundit të muaj të bekuar, me dritat e varura e të rrethuar, këtë vend të moshuar e të ri kanë mbushur karriget, duke pritur me gëzim dhe shumë emocion minutat e fundit. Teksa dielli perëndon e i shton edhe një pamje magjepse Ulpianës, me të buzëqeshura e fotografi të njëri tjetrit. Minutat po afrohen dhe bisedat me njëri tjetrin janë më të këndshme. Disa prej të pranishmëve këtu ndonë me ne emocionet nga ky organizim, duke vënë parë rëndësinë dhe peshën që ka muaj i mëshirës dhe faljes. Kjo është një organizim shumë i nevojshëm, sepse është muaj i Ramazanit, ku shumica prej nesh edhe agjerojmë, mi po pa marë parasysh e respektojmë Ramazanit dhe ato që nuk
agjëror. Kështu që qysh po shoh shumica prej shoqëve kemi ardhur dhe mendoj se do të kaloj mirë, është një organizim shumë i mirë, shumë në nivel. Ju falenderojmë shumë. Po ne jemi të kënaqur, edhe është një harë e veçantë. Se është muaj i madh i Ramazanit, agjërim domethënë. Ju falenderoj shumë pronorin këtu që na ka ftuar. Dhe ne ka bu këtë dalë këtë mirë. Këta tri hitë janë të agjeru edhe shumë mirë edhe dhëtë të jam falinderu si që djali jam 10 vjeqarë është në gjinon në Ramazan, e kam këto ofër në gjinon me knasi edhe gjithve ju dëshiroj në Ramazan të këndshëm edhe Zoti jo bëft kabullë se është një muaj i shajtë. E rreth këtij organizimi që për qëllim ka mbledhjen e bashkimin e të gjitha moshave në një iftar që shërbejnë ushqimet nga më të ndryshme, të përgatitura me një dashuri e përkushtim e në të njëjtën kohë, edhe servoheshin të ngrohta e të freskëta. Sot, kompania Liridoni Distribution nga Prishtina e ka organizu një iftar për 150 persona. Kemi mendu me bo një organizim human, në cilin kemi meftu dy grupe të njerëzve. Grupin e pensionistave, cilët kanë bon shumë për shoqni, po dhe grupin e studentave në cilët na kemi shpresë për dalën e Kosovës. Qëllimi kryesor i organizimit iftarit ka qenë për me bo një gest human, ashtu që me imbështet këto dy grupe të qytetarëve të Prishtinës. Djeli përëndoj, e zani po dëgjohet. Allahu Akbar, Allahu Akbar. E gotat ungritën për të bërë iftar të gjithulur, duke lutur krijuesin, ashtu si që janë të buar në këtë hapsir, me të vetmin qëllim që të jenë nën mëshirën e ti. E si zakonisht, për të gjithë shikuesit që kanë dëshirë të përgatisin një iftar të shishëm dhe të këndshëm, ju sjellim recetën e përgatitur nga kuzhinierët e restorant Pojatës. Këtë histori e ka përgatitur gazetarja Miranda Gallopeni, juftojmë të ndjekim. Për përgatitjen e supës, na duan këta përbërës, qep, patate, kungullesh dhe karot. Të gjithë përbërësit hidhen në zjarr, i shtohet ujë dhe i lëm për 30 minuta të zihen. Thank you.
Shikues të nderuar, duke shpresuar se keni kaluar mirë për gjatë këtyre 40 minutat sa ishit me ne, ju përshëndesim dhe ju ftojmë ende të qëndroni me TV1. Takomi përsëri nesër në të njëjtën kohë. Natën e mirë. Ky emision mbështetet nga Patos, Orient Coops Construction, Telkos.